Jemi rikthyer në studio, kam një studio të mbushur plot me mjek të jashtëzakonshëm. Sot është 29 tetor, dita botërore e insulteve, që ne i njohim si stroke, apo jo? Dhe kam një safir në studio, doktor Eugen Enesin, neuroradiolog, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Doktor Arben Rojin, neuroradiolog, mirëmëngjes, doktor Arbeni. Profesor Rudin Domin, anestezist, reanimator, mirëmëngjes. Dhe Florian Vason, administrator i urgjencës Spitalit Amerikan 3, mirëmëngjes i dashur, mirë se erdhe. Unë do ta filloj në mënyrë të pazakont, sepse kur e njoftova në orën 7, ju do të ishit të pranishëm, ka ardhur një mesazh. Dhe këta nuk e dinë që unë do ta lexoj mesazhin, por do e them. Të lutem, nëse mundesh, falenderoj nga zemra doktor Eugen Enesin dhe Arben Rojin, për profesionalizmin dhe humanizmin e rrallë që i kanë. Pacientët dhe familjarët e të goditurve nga insulti kalojnë në përferr. Rrugtimi lehtësohet nga mjekët si Eugeni dhe Beni. Falënderim nga zemra që në janar të vitit 2013, me ato mjete të pakta që ju ofroheshin për një ndërhyrje aq inovative, por po aq të rrezikshme, shpëtuat jetë që pa ju nuk do të mund të quheshin më të tilla. Për ne thjesht jeni heronj. Elida dhe Edmondi. Nuk e di kujtoni apo jo, domethënë po. Po, është një nër pacientët e parë që kena trajtuar dhe është knejsi kur merr rezultate të tilla në atë kohë që ishin shumë të vogla mundësitë për trajtime të këtij niveli. Atëherë, le të kthehemi për tek objekti i bisedës. Domethënë çfarë është stroke dhe çfarë shkakton atë? Është një gjendje e trurit që vjen si pasojë e ose një mbyllje të një eni gjaku, dhe ky është ai që quhet infarkti, ose e një çarje të një eni gjaku që transmetohet pasaj në një hemoragji të trurit. E thënë më thjesht është një goditje që truri pson si pasojë e dëmtimit të enëve të gjakut. Natyrisht që ne e shfrytëzojmë këtë ditën e sotme për me bënë një sensibilizim që smundje kaq invalidizuese dhe njëkohësisht edhe vdekjeprurëse, sot me mundësitë, me teknologjitë dhe me avancimin e mjekësisë janë të shërueshme. Pra, ju i keni mundësit për t'i parandaluar apo për t'i shëruar? Natyrisht që lufta për të gjitha smundjet është parandalimi, por sot ajo që neve bëjmë është që i trajtojmë këto smundje. Bëhet fjalë gjithmonë për infarktet, hemoragjitë cerebrale, ishemit, gjërat e tjera? Të dyja, pra infarkti dhe hemoragjia cerebrale, përmbledhen në një term që quhet stroke. E kuptoj. Pra goditjet. Goditjet. Doktor Arbeni, cilat janë shenjat që ne duhet na vendosin alarm? Kjo është një pyetje me vend për arsye sepse është domosdoshme që pas sensibilizimin e popullatës, ne kena të pamundur për ta ndihmuar pacientin. Cilat janë shenjat? Në momentin që mbyllet një enë gjaku, sigurisht pushon së funksionuari ai territori trurit i cili është përgjegjës, mund të jetë përgjegjës për disa funksione, siç është lëvizshmëria e dorës dhe e këmbës, shikueshmëria e folmja. Domethënë këto janë shenjat më të mëdha që perceptojnë pacientët në momentin që ndodh stroku. Në qoftë se pacienti arrin ta perceptojnë një situatë të tillë klinike, domosdoshmërisht është nevojshme që të paraqitet në pikën më të parë të emergjencës. Pse është e rëndësishme? Për arsye sepse është një luftë me kohën. Në qoftë se ajo zonë, siç tha doktor Eugeni, është një enë gjaku, është e mbyllur, truri nga hipoksia kalon në nekroz ose në vdekje, e cila është një periudhë rreth 6 orë. Dhe në qoftë se kalon ky 6 orë, ne pastaj ndërhyrjen e kemi të kohë sepse nuk e ndihmojmë dot atë pjesë të trurit dhe praktikisht kemi dëmtime permanente që quajmë të trurit, kështu që edhe paralizat bisin permanente. Kështu që pacienti është domosdoshmë në momentin e parë që ka
një humbje të ndjeshmërisë ose një ulje, një dobësim të njerës për i gjumëtyrve, ose ka probleme me shikimin, ose ka probleme me të formën, detyrimisht duhet të paraqitet para qenës më të afërt shëndetësore. Dhe sigurisht që ka një sistem urgjencash, ambulancash, të cilat në qoftë se neurologu i zonës e konstaton e konfirmon që jemi përballë një stroku, sigurisht që duhet transportu emergjente në qendër ku ne bajmë trajtime të tilla. Profesor, unë kam dëgjuar shumë raste të njerëzve që kanë shpëtuar, kanë bërë gjëra të rënda, po ja kanë dalë mban të shpëtojnë. O kanë qenë sjellë shumë shpejt në spital, ose u kanë ndodhur shumë afër spitalit, ose u kanë ndodhur brenda në spital, domethënë në çare aorte, në gjëra të natyrës. Megjithatë, qendra stroke që ju keni në spitalin amerikan ka ca mjete, se dhe me duar s'bëhet këtë punë apo jo? Ja? Sigurisht. Domethënë çka ka një gjë të veçantë, domethënë që duhet ta theksojmë. Tash në përgjithësi të smurët që vinë në repartet e terapisë intensive, përfshi dhe pacientët me stroke, janë pacientë përgjithsisht në mosha të avancuara, me smundje shoqëruese dhe me komorbiditete të rëndësishme. Pra nuk është vetëm stroku, por kanë dhe smundje tjera shoqëruese dhe sigurisht me një sër medikamente që ato marrin, pra janë polifarmaci, është termi që përdoret sot. Kështu që përgjithsisht janë të smurë që ndiqin në kompleksitetin e tyre në repartin e terapisë intensive të departamentit së zgjerjes emocionale në Spitalin Amerikan 3 dhe i smurin shikohet në kompleks, pra shikohet edhe pjesa e stroku dhe sigurisht monitorizohen ngusht dhe sakt në përmjet aparaturave moderne që kemi të gjitha funksionet vitale që ka organizmi. Sigurisht kjo shoqërohet me një abditim të përditshëm të terapisë në varësi të ekzaminimeve shtesje kërkohet dhe pothuajse çdo ditë përveç vizitës që bën mjeku anestezist apo kujdesit në terapi intensive, kemi edhe konsultat e përbashkëta me gjithë grupin e punës në lidhje me të rejat që na solli dita apo 24 orë që ka kalu në lidhje me pacientin që është trajtuar. Ajo që vlen theksohet në shërbimin tonë është fakti që burimet njerëzore janë të jashtëzakonshme. Punoj me një staf kolegësh anestezist reanimator me integritet të rëndësishëm moral dhe profesional dhe veprimtaria jonë bazohet absolutisht në abdetimet në lidhje me liullëzuesit që kanë shoqatat ndërkombëtare në lidhje me trajtimin e këtyre pacientëve dhe në kompleks. Pra keni protokolle të qarta? Po. Së dyti pastaj që dëshiroj të theksoj është fakti që puna e ekipit dhe fryma e ekipit është shumë e rëndësishme. Domethënë, pavarësisht se pyetja i drejtohet repartit të terapisë intensive dhe departamentit të terapisë intensive të Amerikan 3-shit, por sigurisht nuk jemi vetëm ne, por janë edhe kolegët tanë. Madje janë kolegët tanë pas mundimit, është në varësi të fazës që është pacienti, që janë neurologët, neuroradiologët, intervencionistë janë kolegët e mi këtu, por kuptohet që janë dhe shumë specialitete të tjera që hyn në lojë dhe merren me pacientin në varësi edhe të smundjeve shoqëruese që domethënë pacienti mund të ketë. Së treti, dëshiroj të theksoj faktin që përveç burimeve njerëzore, kjo mbështetet fuqishëm nga teknologji e fjalës fundit, mjafton të përmendim renovimin e komplet pjesës imazhërike me skanerin e ri modern dhe rezonancën magnetike, dhe nuk duhet lënë pa përmendur, mendojmë që është garanci e punës, staf jashtëzakonshëm infermierror dhe në fund fare një hallë shumë e rëndësishme që është reparti i fizioterapisë dhe shërbimi i fizioterapisë. Sepse këto janë të smurë që kërkojnë fizioterapi jo vetëm në fazat e para të trajtimit në terapi intensive, por sigurisht edhe në pjesën mbrapa pasi dalin në shtëpi apo në pjesën jashtë terapisë intensive, pra në repart, në mënyrë që të ketë mundësi të rikuperojnë nga funksioni i tyre. Në finale, ky lloj bashkëpunimi, përfshi këtu dhe koordinimin që është shumë i rëndësishëm sepse ka shumë rëndësi që pacienti të vijë në kohën e duhur në spital, në mënyrë që të garantohet suksesi i interventit, ajo që tha dhe doktor Beni. Pra, një koordinim i mirë është fillim shumë i mbarë i punës. Koordinimi në fakt fillon që me, po themi, sensibilizimin e mjekëve në spitalet tjera publike dhe jo publike që referojnë rastet, dhe në momentin që referohet rastet, apo jo, ajo bëhet fillimi i punës për ndarjen e detyrave si do trajtohet pacienti në fjalë. E tha doktori.
është çështje kohe kjo e gjitha. Po, domethënë kaq e rëndësishme është pra ne pavarësisht se mund disponojmë gjitha resurset, burimet njerëzore, aparaturat, sallën speciale që ekziston në Spitalin Amerikan 3, rezonancë çdo gjë që përmendën, sfida në këtë mes është që neve të kemi mundësi të jasillim sa më shpejt pacientin këtij ekipi edhe kësaj infrastrukture në mënyrë që ata ta trajtojnë pa u instaluar dëmtimet e përhershme në tru. Kështu që ekziston një rjeti urgjencës me i cili synojnë që në momentin e parë që sinjalizohet që u paraqit ose u ekziston një rast që po paraqet shenjat e strokut, të filloj me një herë zinxhiri i transportimit të pacientit dhe koordinimi i punëve në mënyrë që është si puna e formula 1 që e krasojnë shpejt, që elementi i ko çdo minut është tru, pra time is brain. Kështu që ne po përpiqemi që rrezja për të cilën pacientët janë në gjendje që të mbrinë në kohë në spital të zgjerohet gjithmonë në hartën e Shqipërisë dhe sa mundësisht gjithë territori i Republikës të arrijë që pacientët të cilët në Sarandë ndodh një stroke të kenë mundësi që përmes veprimeve të shpejta të koordinuara të familjarëve që në momentin e parë cilët shikojnë një shenjë që tek i afërmit tyre të buzës, të folurit, të dorës, të fillojnë dhe me njerë veprime të aqonë spital dhe mjekët aty në qëndrën spitalore, të lajmërojnë me njerë ekipin e stroku dhe veprime të bëjnë zinxhirë në mënyrë që këti pacienti t'jepet një mundësi që nga vdekja ose invaliditeti të vazhdoj jetën e ti normale. Kështu që këtë gjë e siguron shërbimi urgjencës, që është një nga halkat më të ngushta të shërbimit të stroke reanimacionit dhe me radhë gjithë halkave që duhen betatimin e tyre pacientëve. Kështu që kjo është arsyeja pse ne jemi mbledhur sot për sensibilizimin. Në momentin që ne që dikush ka një problem, vjen tek ju, ju më njëherë bëni... Ne jemi paraprakisht të udhëzuar, ne kemi një grup të madhë të përbër nga 30 persona, 20 persona... Ka një skemë se si lëvizim. Një skemë egzakte që nga momenti që pacienti është në qendrën spitalore ose në shtëpi kudo që të jetë, fillojnë të gjithë marrin nga një bëngati sallën, të radiologjin, ambulanca, pra të gjitha ekipi duhet punojnë në sinkron. Sepse kjo është me fitu minutin. Me fitu minuta. Në çdo minutë që kalon, qindra mira qeliza nervore vdesin, kështu që ne lëftojmë me kohë. Doktor Beni, ju e treguat këtë gjën, se ju i thatë shenjat. Pra, qëllon e njerë që mund të kesh një vështirësinë të folur, në një kranë nuk e lëviz mirë, nga dalsojnë lëvizjet me zorë qosh, nuk bandot e kulibër. Me gjitha në shqiptarët e kemi hasë të kalojtëm. Kupton? Kjo nuk duhet toleru, du? Nuk duhet toleru, e që ma te për të shqitë që jemi edhe një situatë pandemie, që njerëzit e ka një qik frikë strukturën spitalore për arsye të kontaminimit, infektimit, dhe me të vërtet jemi duke parë raste që po vonohen. Dhe vinë në stade, po, sigurisht, sepse është një farë fobie nga qendrat spitalore, për arsye sepse dihet aktualisht që qendrat spitalore një pjesë kanë kanë edhe burime të kontaminimit të pacientëve. Dhe duke, më sigurisht që në spitalin amerikan është ngrit një pik triazhimit i cili ban diferencimin, ban tamponin në kohë, ekspozimin dhe vlerësimin e pacientit, kështu që nuk është një arsye për të vonuar, për të paraqitë para qendrave spitalore. Është shumë e rëndësishme ajo që thamë, koha. Pavarësisht se ne i disponojmë ekspertizën, strukturat, aparaturat për të realizuar një trajtim të tillë, është e nevojshme që pacientit paraqitet në kohën e duhur, se përndryshe pastaj është e pamundur që ta ndihmojmë. Kjo është ajo që është mesazhi që duhet dhënë për çdo pacient. Doktor Eugeni, ka teknika të reja tani? Jemi më të armatosur se sa 2013 në fjalë vjen? Pa diskutim fare, janë teknika që edhe këtë periudhë kohë që ne flasim, ato evoluojnë. Natyrisht që është një procedurë që realizohet në përmjet disa kateterve të holdë, që po themi për ta kuptuar që janë në rendin e fijes flokut, që futen në brëndësi të enve të gjakut të trurit dhe në fund fare ato lëshojnë një rjet e cila kap apo e glabron këtë trombin, ato masën e gjakut të koaguluar dhe e heq. Pra nuk kam kështu sharrime gjëra ndaj këtij. Absolutisht, këto quhen edhe teknika mini invazive që
domethënë mbas procedurës shpesh herë pacienti as nuk arrin ta kuptojë që ka kaluar një operacion, po themi në terma. Pra ju tani keni filluar të dy të bëni intervenime të natyrave robotike i bie, domethënë. Është vërtet, sigurisht që është një ndërhyrje e madhe me ajo që quhet kirurgjia mikro ose mini invazive. Sigurisht atë që ka qef edhe profesor Mentori që thotë është kirurgjia pa bisturi. Pacienti është shumë komod, nuk ka plagë dhe ne mas trajtimit të stroke-ut kemi pa reagime të jashtëzakonshme të pacientit, sidomos ata që vinë brenda 3 orëve të parë, që pacienti nga që nuk lëvizë dorën e kamen, mas 3-4 orësh ai lëviz, është autonom, do të thonë nuk e kupton se çaj ka noll. Duke si e magjishme. Si e shë magjishme, ashtu është. Por, ndërkohë, reanimatori duhet a ketë mirë mësim, do. Po, të tjetër, në diskutohë. Sigur që jemi pjesë e gjithë i zinxhiri, pjesë e rëndësishme do thoja, sepse në fakt nuk lidhet vetëm me kujdesin në terapi intensive, po lidhet edhe me qëndrimin anestetik që do mbahet, sepse në varësi të ndërhyrjes që kolegët do të realizojnë, është edhe qëndrimi jon si mjek anestezist. Kjo nënkupton pa diskutim dhe përfshin vlerësimin e shpejt dhe rigoros të cmurit, të gjithë ilaçeve dhe kryesisht e ka fjalën për antikoagulantë ose medikamente që mund të interferojnë neve me teknikën anestetike dhe së fundi fare pastaj së bashku me ekipin e neuroradiologëve intervencionues përcaktojmë në lidhje me pacientin në fjalë se çfarë lloj po themi teknike anestetike do të ishte më përshtatshme për kolegët dhe për çmurin për të realizuar këtë ndërhyrje. Kjo pastaj sigurisht i pasohet me transportin në terapi intensive dhe me kujdesin Kësaj thonë punë në ekip, dhe më dhënë që momentin që arrim në urgjensë, skema është gati, pastaj ju bënë gjithë egzaminimet e dura për të bërë pastaj analizën e dura. Çdo antar i ekipit ka një rol të përcaktuar të cilin duhet ta kryejë në mënyrë të saktë dhe në mënyrë të shpejtë. Edhe kjo është elementi kyç i mbarvajtjes punës. Pra, në momentin e parë që pacienti paraqitet në portën e urgjencës, pra që ambulanca do ta nxjerrë pacientin për të futur në spital, atëherë të gjithë janë gati, ready to go, dhe bëjnë lëvizjet me shpejtësi që nga infermierët, që nga teknikët e radiologjisë, mjekët reanimator, neurologët, pra deri në momentin që pacienti futet në sallë, vendoset anestezi dhe mjekët me kateterin e tyre fillojnë procedurën dhe çdo gjë pra është në duart e tyre për të. Një merak të tillë, kjo është një gjë 24/24, 7/7. Domethënë shërbimi pa diskutim, kjo është një nga urgjencat më madhore që ka mjekësia dhe në çdo minutë të ditës dhe të natës ekipi është i gatshëm për të mbledhur dhe për të kryer procedurën në kohë rekord. Pra, para se pacienti të mbrinë në spital, ekipi është gati në sallë dhe i veshur për të pritur pacientin për të trajtuar. Nuk mbyllni ndonjëherë telefonin, kupton? Pjesë private, e kuptova. Telefoni poshtë astikut. Unë admiroj shumë, ju admiroj sepse ne bëjmë i copë, unë kam 30 vjetë që dalë në radio, në televizion, e tjera, tjera. Gjithë të ju keni emër shumë të madhë se ne, dhe më thënë, njerëzit ju njojnë thjesht me emra, doktor Filani, dhe nuk keni bërë asë një loj përpjekje për të pasë të loj fame, përveç faktit që e keni bërë punën shumë mirë. Falenderoj që ishit në mysafir në këtë studio dhe uroj që të kemi kontribuar sa do pak, a që më tepër që ndjeve dhe me fatë, sepse rallë në një studio televizive mund të kesh kaq shumë personalitete të cilve duhet të heqësh kapele. Mirë, pas pak është Albani me zonjën Florenca dhe Albanin deri në orën 11. Bashkë miru pafshim, që jemi nesë.